John Kerry do t'jap dorëheqjen si i dërguar i Shteteve Bashkuara për klimën. I dërguar i Shteteve Bashkuara të Amerikës për klimën, John Kerry, planifikon të tërhiqet nga posti i tij deri në pranverë, konfirmoi CNN një burim i afërt me Kerry. Kerry largohet nga posti pas 3 vitesh në krye diplomacisë amerikane për klimën në administratën Biden. Burimi i afërt me Kerry tha ai se do të vazhdojë të marrë pjesë në forumin ekonomik botëror në janar dhe pritet të marrë pjesë në konferencën e sigurisë në Munich në shkurt. I sekretari i shtetit, 80 vjeçar dhe kandidat demokrat për president që drejtoi negociatat e Shteteve Bashkuara në samitin ndërkombëtar të klimës më të fundit të së cilës u mbajt në Dubai. Thuhet se Kerry ka dhënë prioritet pjesëmarrjes në mbështetjes së fushatës së Biden. Kerry i dha prioritet në mënyrë specifike rifillimit të bisedimeve ndërkombëtare për klimën me Shtetet e Bashkuara dhe Kinës dhe ishte një negocim i marrëveshjes së nëntorit në Sunny Lands, një marrëveshje e gjerë klimatike midis dy vendeve përpara COP28-s. Përndryshe, Axios fillimisht raportoi se Kerry do të jepte dorëheqjen dhe synon të bashkohet fushatës së Bidenit. Nëse do të zgjidhet Bideni, ai mund të ruaj pushtetin dhe vendin e tij.